Masat kundërndotjes së aerit dhe ndryshimeve klimatike janë pengu gjykatave dhe prokurorive. Ana Petrovska nga Ministria e Mjetësisë Jetësore thotë se për 3 vite me radhë, prokurorit nuk kanë përfunduar asnjë hetim për ndotjet të aerit. Nga Ministria e Drejtësisë kemi informacë se në periudhën e kaluar 3 vjeçare janë rreth 70 raste të shkeljeve të dorëzuara në prokurorinë publike, por asnjëri deri më tani nuk është ndëshkuar, që do të thotë se ky sistem që fillon me materien ligjvënëse që ne shkruajmë dhe më tej të gjithë pjesëmarrësit në këtë proces, me të vërtet, duhet i forcohen, tha Ana Petrovska, Ministria e Mjedisit Jetësor. Qytetarët vlerësojnë se autoritetet duhet fokusin e investimeve ta vendosin tek sigurimi ambientit të pastër.